Atëherë, në lidhje me çështjen McGonagall, ka dy momente interesante. E para është që kur ti takon një njeri që të vjen nga FBI-a dhe i themi një zyrtar i FBI-së dhe Edi Rama nuk e dinte qëllimet e këtij, ai nuk ka ardhur për piknik që merr me vete i shok. Normalisht në këto takime, çdo njeri që është prezente dhe ekspozohet ndaj këtyre takimeve duhet të ketë certifikat sigurie. Pra, këtu ka një gjë të qartazi që këtu kemi nuk është përgjegjësia ime, tha. Nuk është përgjegjësia ime, tha, që agenti i FBI-s nuk konsultohet me ambasadën në momentin që vjen në zyrën time. Edhe një herë, Edi Rama tha, Edi Rama të paktën çka kam ndjekur unë në live dhe në emision televizionin tuaj, tha që më tha ta marr edhe këtë agronezë se e kam shok. Pra, në këtë pikë, persona që vinë në takime të tilla duhet të kenë certifikat sigurie, se si mund të vijë aty që marr shok me vete, nuk ka shku për të ngrakullore. Apo për dardha. E dyta është, kini parasysh një gjë, McGonagall po hetohet sepse nuk ka informuar FBI-n. Pra ai duke ditë që është vepër penale, nuk i ka informuar ata që do të takojë Ramën. Ça interesi të madh pas ka pas ai për të rrezikuar kaq shumë nga për të shkuar në një takim të tillë? Sepse qartazin, nëse ky takim do ishte rutinë e tjerë etj, ai do kishte asnjë arsye të bënte një vepër penale, pa i kryer një vepër penale se ndoshta ka pasur. Do kishte pse ta fshihte takimin thua. Kjo është ideja. Ashtu. Tash okay. Them diçka në lidhje me qendrimin e Ramës. Çfarë është demokracia? Domethënë, kush ishte ajo që lindi mbas revolucionit francez? Ishte vendosja e ligjit mbi mbretin, mbi princin, mbi autokratin. Që do të thotë, asnjë njeri nuk i lindet drejta për të thënë që mua m'pëlqen ose jo ligji. Pra vullneti i Ramës nuk na intereson hiç. Se kur ka qeftë Rama të shkojnë në parlament nuk na intereson hiç. Aty ka rëndësi ligji dhe kur ligji të detyron, ti duhet shkosh. Nëse ti nuk shkon, ti je praktikisht autokrat. Pra, në qovë se ti i të lindet drejta për të shkelur ligjin se nuk më pëlqen, pra je privilegje, pra që ndronë bi ligjin, qartazi, kjo është prova e sakt që këtu kemi bëmi një autokrat. E dyta, kemi bëmi një autokrat që nuk, që ignoron edhe votus të vetë. Parlamenti përfajson ata që votojnë. Pra, gjysma e parlamentit janë votues socialist. Dhe ai thotë unë shkoj përpara përfaqësuesve të këtyre socialistëve kur kam qejf unë. Po të ishte një vend demokratik ky dhe nëse ata që kanë votuar për Ramën janë njerëz që duan demokracinë, kaq do mjafton mos ta votonin më. Po të ishte vërtet rubrik parlamentare. Pastaj ka njerëz që shesin për rubrik kryeministrore. Nuk ka as për demokracinë as për gjë, po normalisht në një vend demokratik. Okej. Okay. Përfaqësuesët e njerëzve në parlament janë respekti që Rama ka për këta votues. Dhe thot ai që un dal para parlamentit kur kam qenë.